Apo i bashkon Partinë Demokratike procesi zgjedhor i nisur tashmë edhe i përfunduar në disa degë? Atëherë, ky është një proces i hapur që vjen në një kohë kur është plotësuar dhe mandati 4 vjeçar i kryetarëve të tegëve, pra është një fazë normale e rizgjedhjeve të strukturave. Është një proces i ka filluar që në janar të këti viti, i mbetuar ka shtym një periud gati 20 ditore nga 22 marsi deri në 30 prill, dhe sigurisht që ka qenë një mundësi që gjitha ta cilë duan të bashkohen këtyre zgjedhjeve të kenë mundësi që të jenë bëhen pjesë e tyre. I vetëm mekanizëm që i bashkon demokratët është vota e lirë. Por ju ka qenë një proces i nisur një anshëm nga ana juaj dhe është kundërshtuar nga shumë degë të Partisë Demokratike dhe gjatë këtyre ditëve. Procesi ka nisur, ju thash, ka nisur që në janar, është pezulluar për shkak të zgjedhjeve lokale dhe mas zgjedhjeve lokale që ka qenë në 6 marsi, ka pasur një rifillim të ri. Të gjitha ata cilët i qëndruan besnik logos së Partisë Demokratike, kanë pasur mundësinë që të riaktivizohen dhe të bëhen pjesë e zgjedhjeve në gjitha nivellet. Zgjedhjet janë të hapura, nuk ka asnjë përjashtim. Ne kemi aplikuar edhe thirrjet nëpërmjet mesazheve për zgjedhjet janë zhvilluar dje për kryetarët e degëve, ndërkohë që zgjedhjet për kryetarët e degëve për ato degë që kanë ngelur janë në periudhën besoj nga data 16 që është shtuar tjetër deri në datën 20 të këtij muaji. Por ndërkohë që ende nuk kemi një vendim përfundimtar të gjykatës, a është normale zhvillimi i këtij procesi? Atëherë, ky është një proces i paralajmëruar. Ne jemi detyruar për shkak të kuvendit datës 30 prill që zbatojmë afatet, bëmë një shtyrje të afatet për zgjedhjen e kryetarëve me një periudhë 10 ditore se pas kërkesës që patëm nga disa nga kryetarët e degëve të cilët ju bashkuan lëvizjes Rishtas. Dhe duhet të them që kam qenë vetë prezent në disa degë ku janë mbledhur kryesit të përbashkëta në prezencën e kryetarëve në detyrë dhe kam vazhduar dhe po punojmë për zgjedhjen e gjitha strukturave, nga sesionet, grup sesionet, të deri tek kryetari i degës. Po nëse apeli rrëzon vendimin e zotit Zhukri më përpara, çfarë ndodh? Do të kemi dy struktura paralele në emrin e Partisë Demokratike? Atëherë, ky është një proces që ka nisur pavarësisht vendimit që është marrë. Po ka qenë i njanshëm, këtë thonë pala tjetër. Sigurisht, ky është një pretendim që unë nuk di të them, po ka shumë, do t'ju them që shumë nga demokratët, kryetar, funksionar, struktura, cilat nuk kanë qenë para 6 marsit dhe ne, tash janë gjithë duke u rreshtuar dhe duke ardhur për të bërë pjesë e zgjedhjeve. Edhe pjesë marja në disa nga degët që janë zhvilluar, sigurisht ka treguar që ka patur flukse të reja që kanë ardhur për të votuar. Po, ky është argumenti juaj, por në ditët e fundit kemi parë deklarata pa fund nga shumë degë që thonë janë përjashtuar nga ky proces. E gjithë pyetja ime konsiston sa po i ndihmon kjo bashkimit të Partisë Demokratike, sepse zgjedhje mund të bëhen se cili të ketë zgjedhjet e veta, kryetarët e vetë, por sa i ndihmon kjo proces bashkimit të Partisë Demokratike? Qofse i keni vënë re deklarata, të janë deklarata copy-paste, të lëshuar, sigurisht të dirigjuar në një zyre caktuar, dhe mund shofësh që është njëti tekst që përdore, si në zyrat që janë në Tiranë, ashtu dhe zyrat që janë në rrethe, po e vërteta është që në teren asnjëri nuk është përjashtuar. Domethënë ai që nuk do të vi, nuk ka për të ardhur as mas një muaj, as mas dy muaj, nëse nuk e kanë pas kohën e dur për të qenë dhe për të bërë pjesë e strukturave. Ne po vazhdojmë, siç u thash, javën që vjen zgjidhen kryetarët e tepër të parë me parimin një anëtar një vot. Ndërkohë që pas zgjedhjes kryetarëve dhe sigurisht do ketë zgjedhje për delegatët në Kuvendin Kombëtar dhe për kryesitë e degëve. Se më herët nuk janë zgjedhur me një antar një vot? Afrohen... Jo, kryetarët e degëve janë zgjedhur nga kuvendet e degëve, pra nga përfaqësues që kanë qenë pjesë e kuvendit të degës. Po flas për kryetarën e degës. Po. Mirë, të falenderoj shumë për këtë bisedë. Ju falenderoj ju, ju uroj ditë të mbarë.